Marrëveshja e 18 majit me dy liderëve kryesorë të politikës Edi Rama dhe Lulzim Basha ka qenë më shumë se një marrëveshje për zgjidhjen e krizës politike. Dy forcat e mëdha ndër të tjera kanë hartuar një projekt ligj, sipas të cilit radiot dhe televizionet private do të detyrohen që të transmetojnë falas reklama për subjektet zgjedhore gjatë fushatës elektorale. Radiot dhe televizionet private kombëtare, vendore apo satelitore detyrohen që të vendosin në dispozicion falas për subjektet zgjedhore për reklama politike respektivisht vetëm 90 minuta për partinë më të madhe të shumicës parlamentare dhe partinë më të madhe të pakicës parlamentare, 45 minuta për partitë e tjera parlamentare dhe 10 minuta për partitë jo parlamentare. Partitë politike dhe çdo subjekt tjetër e ka të ndaluar bërjen e reklamave politike kundrejt pagesës gjatë fushatës zgjedhore. Ndryshimet bëhen sipas arsyetimit të projekt ligjit me qëllim reduktimin e shpenzimeve të partive politike. Projekt ligji parashikon edhe ndëshkime gjob për radiotelevizionet që kundërshtojnë ligjin. Në rast shkelje të detyrimeve të parashikuara në paragrafin 1 të këtij neni, apo transmetimit të reklamave politike kundrejt pagesës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve gjobit operatorin radiotelevizi vendor apo satelitor me 4 milion lek, operatorin radiotelevizi kombëtar me 8 milion lek dhe partin politike me 3 milion lek. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përbën titull ekzekutiv dhe zbatohet nga zyra e përmbarimit gjyqësor. Ende pa u diskutuar, marrëveshja politike përmes këtij projekt ligji u bën me dije operatorëve se ankimi ndaj vendimit nuk pezullon ekzekutimin e tij. Në rast shkeljeje, KQZ urdhon autoritetin e medjave audiovizive të bëjë bllokimin e transmetimit të operatorit radiotelevizivë për 48 orë. Bllokimi vendoset jo më vonë se ora 18 e ditës pasardhëse. Projekt ligji, i cili vjen si rezultati diskutimeve të gjata mes kryeministrit Rama dhe kryetarit të opozitës Basha, nuk është konsultuar me operatorët televiziv, palë në ekzekutimin e këtij projekt ligji.